Mirëmbrëma dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve 21 Live News. Ndihmës sekretari i Shtetit Amerikan për çështje evropiane dhe euroaziatike Wes Mitchell ishte për vizitë në Kosovë. Në aeroportin e Prishtinës ai u takua me presidentin Hashim Thaçi, ndërsa më pas u takua edhe me kryeministrin Ramush Haradinaj. Zyrtari i lartë amerikan dha porosinë për ratifikimin e demarkacionit me Malin e Zi si kusht për liberalizimin e vizave. Ndërsa presidenti Hashim Thaçi ritheksoi se nuk do të lejohet ndarja e as shkëmbimi i territoreve me Serbinë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë dhe mbeten mbështetësit më të fuqishëm të Shtetit të Pavarur të Kosovës, konfirmojnë ndihmës sekretari për çështje evropiane dhe euroazi Wes Mitchell pas takimit me presidentin Hashim Thaçi. Mitchell gjatë një konference për media në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari tha se Amerika do të punojë krah për krah Kosovës në kapërcimin e sfidave. Kosovo has recently marked its 10th anniversary of statehood. Kosova ka shënuar 10 vjetorin e pavarësisë gjatë këtyre ditëve dhe ka arritur shumë gjatë këtyre 10 vjetëve në ndërtimin e institucioneve të besueshme, duke treguar rritje të madhe ekonomike dhe transformim të thellë. Kosova duhet të ndërmarrë hapa shumë të rëndësishëm gjatë këtij viti për të siguruar rrugtimin e saj drejt të armës perëndimore. Folëm për normalizimin dhe rëndësinë që Kosova të jetë shumë e angazhuar në dialogun me Serbinë. Folëm për çështjen e kufirit me Malin e Zi dhe rëndësinë e zgjidhjes së kësaj çështjeje si kusht për liberalizimin e vizave. Folëm për transformimin e sigurisë dhe mbështetjes për të gjitha palët dhe askush nuk ka veto sa i përket sigurisë Kosovës. Folëm edhe për sundimin e ligjit dhe mundësinë që të luftohet korrupsioni për të siguruar një të ardhme demokratike dhe rritje ekonomike. Në gjitha këto çështje, vetëm Kosova mund ta zgjedhë të ardhmen e saj. Do t'ju siguroj të gjithëve se Shtetet e Bashkuara kanë qenë dhe do t'jenë duke punuar krah për krah me Kosovën. Zyrtari i lartë amerikan tha se çështjen e krijimit të ushtrisë së Kosovës do t'ja bëj me dije edhe autoriteteve në Beograd. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë mbështetës shumë i fortë i transformimit të FSK-s në ushtri. Ne do të vazhdojmë të mbështesim atë transformim në të gjitha nivelet. Mendoj se miqtë tanë në Beograd janë shumë të njoftuar me pozicionin e Amerikës dhe do të përsëris këtë edhe në Beograd. Përfaqësuesi i lartë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Wes Mitchell, i quajti spekulime raportimet e medjave serbe se gjatë vizitës së tij në Beograd, do t'ua prezantoj planin e ri për krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. E kam parë atë spekulim gjatë rrugtimit tim këtu dhe mendova se ishte një gazetari shumë kreative. Mund t'ju them se këtu nuk kam ardhur që të shpalos ndonjë plan specifik, por kam ardhur këtu që të angazhohem me Kosovën dhe Serbinë për të ardhmen e tyre të përbashkët, për të folur për dialogun për rrugtimin e tyre drejt Bashkimit Evropian si shtetet të Ballkanit. Ndihmës sekretari i Shtetit Amerikan për çështje evropiane dhe euroazi, Wes Mitchell, foli edhe për ndikimin Rus në Ballkan. Tha se ky ndikim po i minon institucionet demokratike dhe kjo gjë, sipas tij, nuk është në interes as të Rusisë e as të popujve të Ballkanit. Ndërsa presidenti Hashim Thaçi tha se Kosova dhe SBA-t kanë marrëdhënie të shkëlqyera ndërmjet veti, theksoj se institucionet e Kosovës janë duke punuar që të konsolidojnë edhe me tepër shtetin në rrafshin e brendshëm dhe në atë ndërkombëtar. Kreu i shtetit theksoj se partneret e koalicionit janë duke punuar që sa më shpejt ta përmbyllin çështjen e demarkacionit me Malin e Zi. Informova zoti Mitchell për mundësitë e reja dhe angazhimin ton të përkushtuar të gjitha institucioneve të Republikës së Kosovës që të përmbyllet sa më shpejt çështja e demarkacionit me Malin e Zi në mënyrë që Kosova të kalojë edhe këtë hap vendimtar për liberalizimin e vizave. Shpresoj se partnerët e koalicionit të Qeverisë së Republikës së Kosovës janë duke biseduar intensivisht me Lisën Serbe dhe kjo çështje do të përmbyllet në ditët e ardhshme. Askush nuk ka më asnjë arsye që të vonoj votimin e demarkacionit në kuvendin e Kosovës, qofshin Ballkani ato të shqiptarëve apo komuniteteve. Është interes strategjik dhe interes shtetëror.
Presidenti Hashim Thaçi tha se me përfaqësuesin e lartë të SBA-s, Mitchell, ndër të tjera diskutuan për shndrimin e FSK-s në ushtri dhe procesin e dialogut me Serbinë. Ndërsa theksoj se Kosova nuk do të lejoj ndarje e as shkëmbim territoresh me Serbin. Diskutuam edhe për mundësin e vazhdimit e dialogut me shtetit Kosovës dhe Serbis, si një mundësi e re për normalizim në plot të marrëdhënien mes Kosovës dhe Serbis, që do të qëndë drejt një pajtimi, si një frymë evropiane, duke respektuar integritetin territorial të një i tjetrit. Kosova ka qenë erë dhe do të mbetet gjithmonë dhe nuk do të lejojë asnjë formë të ndarjes apo të shkembimit të territoreve apo në të një lloj autonomie. E gjithë ky proces duhet të përmbytet sipas kushtetutës dhe ligjeve të Kosovës, por në raport të një fqinësie të mirë dhe perspektive evropiane të relacioneve tona si shtet. Ndimes sekretari i shtetit Amerikan për qështje evropiane dhe euroaziatike, West Mitchell, gjatë vizites në Kosovë është takuar edhe me kryeministrin Ramush Haradinaj. Kryeministri Haradinaj gjatë këti takimi falenderoj ndimes sekretarin Mitchell për ndimen e pakursyër të SBA-ve, duke theksuar nevojen për mbështetje të mëtejme në të gjitha proceset integruese të Kosovës, por edhe në zhvillimin ekonomik dhe në forcimin e sundimit të ligjit. Ish komandanti i UÇK-s Azem Syla është liruar nga paraburgimi. Gjykata themelore në Prishtinë ka refuzuar kërkesën e prokurorisë për zgjatjen e paraburgimit kundër Sylës dhe ka aprovuar kërkesën e mbrojtjes që ai të mbrohet në liri. Lënda e Azem Sylës në rastin Toka para disa ditësh është transferuar nga ndërkombëtarët tek gjykatësit vendor. Ky vendim e kishte shqetësuar ish prokurorin e këtij rasti Danilo Çekarelli, i cili kishte deklaruar se transferimi i rastit tek vendorët, do me thënë përfundim i rastit. Gjykimi në rastin Toka tani udhëhiqet nga gjykatësi Beqir Kaludra. Në të gjitha shkollat fillore të mesme dhe në disa universitete sot pati grevë në kërkim të kompensimit financiar për punën gjatë viteve të 90-ta. Sindikata e Bashkuar e Arsimit tha se nëse qeveria nuk do të gjejë zgjidhje për përmbushjen e kësaj kërkese, atëherë do të vazhdohet me grevë treditore. Arsimtarja në shkollën fillore Dardania, Ilmi Estubla Dumani, pret që kërkesat e tyre të realizohen në mënyrë që t'jem bashkë me nxënësit në shkollë, e jo të qëndrojnë objektet të shkollës pa punuar. Si janë disa kërkesa, të cilat kërkojmë të na realizohen. Kërkesa e parë është pranimi përvojës punës që kemi bërë gjatë viteve të 90-ta, dhe tjerat i dëgjuat që këtë që është i zhdasht të zgjedhin më heret, mos të na detyrojnë të kalojmë në grevë, për arsye se nuk është asë dëshire jonja të mos të punojmë sot të nditën, por të ishin edhe nxënësit të dhe të jemi bashkë. Zyrtarë të Sindikatës së Bashkuar të Arsimit thanë se grevës së sotme janë përgjigjur shumica e institucioneve të arsimit. Kreu i kësaj sindikate Rahman Jasharaj paralajmëroi se nëse deri më 13 prill nuk përmbushen kërkesat e tyre, do të hyjnë në grevë për një kohë të pacaktuar. Nëse gjërat nuk do të lëviznin për sembari, atëherë zbashku do të shkoj me atë që shkoj sot, pra me greven tërditore në tërë sistemin arsimor të Kosovës. Raportet që kemi marrë ne këshili grevist qendror, nga këshillat komunale dhe këshili grevist në nivel të universiteteve, flasin se edhe grevet se sot, me ashtu si dy greva të me hershme, janë përgjigjur numri maksimal i institucioneve të arsimit dhe ne jemi munduar sot të gjejmë do një shkollë cila nuk ka qenë grevë, nuk kemi arritur, pra informatat flasin se i tërë sistemi arsimor është në grevë dhe ajo që neve na bën edhe më të fuqishëm është se edhe nga ai numri i pakët i shkollave që ende nuk ishin në zbashkë, një pjesë e mirë e tyre i janë bashkangjitur greves së sotme. Ymeri Meri, këshilltar dhe menaxher për financa në Sindikatën e Bashkuar të Arsimit, tha se zbatimi i ligjit për mosimdhënësit e viteve 90-ta do t'i kushtojë buxhetit të shtetit mbi 16.5 milionë euro. Në vitin 2018 duhen 2 milionë e gjysë, jo 6 milionë si tha Lëzim Rafuna,
edhe 12 milion që tha për vitin e dytë, po duhen 2 milion e gjysë edhe 6 milion e gjysë, për shkak se është dokument që e ka lëshu Ministria Financave, vet Ministria Zotit Trafuna, edhe këtë dokument thotë në vitin 2018 duhen 2.514.697 euro, në vitin 2019, që është viti 2, duhen 6.738.000 dhe në vitin e 3 duhen 7.800.000. Grevës së sotme janë bashkangjitur edhe universitetet përveç atyre të Gjakovës dhe Gjilanit, për shkak se nuk janë pjesë e sindikatës. Për grevën në arsim, kolegu Batir Cakolli do të zhvilloj një bisedë më të zgjeruar me kryetarin e zbashkut Raman Jasharaj. Batir, linja për ju. Përshëndetje pra në këto ditë kur arsimi në Kosovë është temë ditë në çdo forum themi ashtu kur po flitet për cilësinë dhe rezultatet e dobta në arsim. Greva e sotme disin ndoshta ka irrituar një pjesë qytetarëve, prindë, por edhe Këshillin për mbrojtjen e drejtave të njerëzit. Në anën tjetër sindikalistët kërkojnë që të respektohet marrëveshja e arritur vitin e kaluar. Zoti Jashari, më shtrat këtu bisedë të shkurtër. Mirë që gjem, përshëndetje për ju dhe gjithë shikuesit e televizionit 21. Si ka rritur fillimisht greva e sot me mësimdhënësve? Po ishte ky veprim i tretë sindikal, kishim greve një orëshe, pastaj me 20 shkurt ishte greva 2 orëshe, gjithnjë në shpresë se institucionet do ta kuptojnë drejt, do ta kuptojnë sinqerisht reagimin ton, mirë po ja që nuk ndodhi ajo dhe u detyruam edhe bas në një rezolute që Kongresi i Shtatë nxori, që të shkojmë me veprime tjera, ishte kjo veprim i tretë sindikal me greven tërditore në tërë sistemin arsimor përveç qerdheve, pra në arsimin para universitar apo shkollat fillore të mesme, po dhe në universitetet që janë pjesë së bashkut. Nga analizat që i kemi bërë dhe nga raportet që kanë ardhur nga këshillat greviste komunale dhe këshilli grevist i universiteteve, në këshillin qendror, thuhet dhe është vërtetuar se në tërësi sistemi arsimor, sidomos ata që janë me së bashkun, po ka raste edhe shkollat që për momentin nuk ishin me ne, janë antarësuar me ne dhe janë bërë pjesë e këtyre veprimeve sindikale. Keni deklaruar se deri në muajin prill nëse qeveria nuk reflekton dhe nuk bëhet zbatimi i marrëveshjes së arritur vitin e kaluar, atëherë do të vazhdojmë me grevë të zgjeditore. Çfarë mund të thonë për këtë çështje dhe a mendoni se do të reflektojë qeveria kur keni parasysh se është në shkruar marrëveshja e cila nuk po realizohet? Uroj që qeveria ta ketë parë, sidomos edhe greven e sotme që ishte në tërë sistemin arsimor dhe ishte greve tërditore, uroj që ata ta kuptojnë më në fund seriozisht dhe të ulen me ne të bisedojnë, po themi ajo kërkesa jonë sublime është për hir të kujtesës ndaj viteve 90 dhe ne tani e 5 vite po ballafaqohemi, po angazhohemi që ta realizojmë dhe ta dërgojmë në parlament projekt ligjin për statutin e punëtorëve të arsimit shtetit të Republikës së Kosovës për vitet 90. Janë edhe kërkesat e tjera dhe unë po them, jo pse jam kryetar zbashkut, po të gjitha kërkesat janë të realizueshme, por kërkohet një angazhim, një mobilizim i shtuar i qeverisë se fjalët e thëna t'i kthejnë në realitet. Kemi edhe kërkesën që të implementohet në tërësi kontrata kolektive, pa dashur edhe pa qenë të obliguar të shkojmë nga sporteli në sportel, nga gjykata në gjykatë, dhe ajo që po kërkojmë ne është që të marrim garancione se ligji për pagat që po përflitet se do të shkojë në parlament, të shohim se është respektuar ajo pjesa ku ne kemi dhënë verzionin ton bashkë me mashtin, nga se ligji i propozuar në të kaluar ishte degradues për arsimin duke e vënë në pozitën më të ulët e mundshme. Pra, uroj që qeveria të ulët me ne që nga nesër ne jemi të hapur prapë për dialog, i kemi dhënë hapësirë nga 12 marsi deri në 18 prill dhe uroj që qeveria të mos na dërgojë në masën e fundit që është tepër rënd për tërë sistemin arsimor me 13 prill, kur do të kemi nuk kemi zgjedhje tjetër, nuk ka më mundësi për shkallëzimit, por do të jetë greve në kohë të pacaktuar, me të cilën më shumë të dëmtohen ata që nuk kanë asnjë faj nxënësit, por mos të harrojë qeveria se pikrisht në prill pritet të mbahet edhe testi PISA, që janë bërë shumë angazhime që kësaj herë mos dalim se në PISA-n e kaluar, por dalim më boll hapur, dhe gjitha këtu mund të komplikohen nëse qeveria nuk vepron, e unë po them botërisht, qeveria po deshi brenda jave mund të zgjidhë të gjitha këto çështje. Me gjitha të, duke marrë për arsysh të është në shkurë marveshja për projekt ligjën se për këtë përndorë arsimur të vitit 90, në qeveri thonë se nuk ka mjetë dhe në bugjetin e vitit 2018 nuk jenë parashikur mjetë për të qështje, a mund gjendën mjetë që të realizohet
kjo marrëveshje e arritur vitin e kaluar. Patjetër mund të gjeni edhe në madje ne kishim të premten javën e kaluar një takim goxhat të përplasur me ministrin Hamza, nga se po them me të, nga se greven e 12 të marsit ne publikisht ja dedikuam këtij ministri, nga se në takimin e kabinetit kryeministrit, gjërsa kryeministri angazhohej deklaronte se po bën çmos për ligjin e vitit 90, këtë gjë deklaroi po na takim edhe ministri Bytysi, ishte ai që reagoi ministri Hamza edhe në takimin e të premtes, ai e tha se ligji është krejt në rregull dhe se që ministrit gjetë se duhet të bëjnë planifikim buxhetor brenda kornizave buxhetore, do me thonë, aja la të hapur mundësin se po u bë ky planifikim, atëherë ministria ti do të jepë dritën e gjelbërt për ligjin, sepse në atë pjesën buxhetore duhet në shkrimi i ministrit financave. Ne e kuptuam gaj se kjo gjë mund të bëhet dhe ne e shtrumë edhe pyetjen kur po gjenden mjetën nga buxheti i Kosovës pa planifikuara, si që është e rasti për Veriun, apo për gjera tjera, pse të mos zinden, sepse këtë vit ishte pa argumente deklarata e këshiltarit e ti në media se ligji kërkon mjetë shumë të mëdha. Unë po them, po filloj se vepruari ky ligj në shtatorin e këti viti, kërkohen vetëm 2.600.000 euro. Po nuk filloj këtë vit, po vitin arshëm, kërkohen dikon 6 milion, dhe kjo shifër vit pas viti, shkon duke kushtuar në basemi 1 milion euro, e jo si shfaj 12 milion euro në vitin arshëm. Dhe për fundë, ka pasur reagim edhe të këshillit për mbrojtjen e drejtave të njerëzit edhe këshillit të prindërve se greva e sot me ka mundur të mos bëhet dhe po humbin nxënësit. Është vërtet se po humbin nxënësit. Cili do të jetë angazhimi juaj në të ardhmen sa i përket kësaj çështje, me që nxënësit nuk janë ata që duhet ta bartin gjithë të bar për mos të respektimin e marrëveshjeve të arritur me sjush dhe Ministrisë së Arsimit. Mundon ti kuptoj edhe këshillin e prindërve edhe këshillin për mbrojtjen e drejtave të lirive të njerëzit, mirë po me çudit fakti pse këto dy këshilla nuk reaguan kur Ministri i Arsimit solli vendim për 3 ditë të mos punohet gjëja për shkak të kushteve të për të rënda klimatike dhe populli e pasi ishin kushtet përballueshme, ndërsa ne kur bëjmë grevë sepse nuk kemi zgjedhje tjetër, më njëherë reagohet. Unë i kujtoj këshillit për mbrojtjen e drejtave dhe lirive të njerëzit, sa ai duke bërë presione të tilla, ai po shkel mbi të drejtat elementare tonat si sindikat që janë të garantuara edhe me ligjin për grevat në Republikën e Kosovës, po edhe me konventat ndërkombëtare, sepse ne mjetin e vetëm të lejushëm me ligj për të vepruar e kemi greven dhe tërë bota e din se kur ka grevë nuk ka mësim dhe ne apelin që i drejtojmë prindve dhe nxënësve nuk e bëjmë që ata të bëhen pjesë e greves son, por që të rrinë në shtëpi nga se janë më të sigurt, sepse kur mësimdhënësit janë në grevë dhe kemi fëmijë në shkolla apo në obor shkolla mund të plasë sherri dhe mund të vijë deri te kanosja e ndonjë rreziku për ta. Unë falenderoj shumë. Falenderoj juve. Shikos të ndëruar me shpresë se do të gjendet zgjidhjen mes të sindikatës së arsimit dhe kulturës, po edhe Ministrisë së Arsimit për zgjidhjen e këtij problemi sa i përket projektit për mësimdhënësit e vitit të 90 e përmbyllim këtë paraqitje të drejtë për drejtë. Faleminderit pra ishte kolegu Bahtir Cakulli në bashkëbisedim me kryetarin e Zbashkut Rahman Jasharajn. Për arsim sot ka folur edhe shefja e zyrës së BE-s në Prishtinë Natalia Apostolova, por specifikisht për cilësinë e arsimit të lartë. Apostolova deklaroi se Kosova ka dështuar për të ofruar arsimim cilësor për të rinj, ndërsa theksoi se përjashtimi i Kosovës nga regjistri evropian i sigurimit të cilësisë në arsimin e lartë është pasojë e kësaj praktike të rrezikshme, siç e quajti ajo, ku viktimat janë rinia e Kosovës. Zyrtarja e lartë e BE-s në Kosovë, Apostolova, vuri në pak kriteret që duhet plotësojnë të rinjt kosovar për të pasur sukses në konkurrencën evropiane. Jam shumë e zhgënjur me rezultatet e zbatimit të këtij plani strategjik të veprimit në vitin 2017, siç dëgjuam nga parafolsi. Ne si BE kemi kuptuar se pa investime në arsim vendet tona nuk kanë shans të konkurrojnë në nivel global dhe kjo është me aq rëndësi për Kosovën që ka më shumë se 70% të popullsisë që është ende në moshë të tillë që mund ta përmirësoj arsimin. Shpesh kam thënë dhe prap do ta përsëris se për Kosovën për të pasur shans në tregun evropian të rinjtë Kosovës duhet pajisen me shkatësi, me arsim, në mënyrë që të konkurrojnë dhe t'ja dali në konkurencën evropiane, sepse Kosova do t'jetë një ditë antare e Evropës. Mirë po, për fat të keq, Kosova deri më tash dhe që shumë vjet ka dështuar në këtë mision për të ofruar vërtet arsim të mirë për të rinjt e vetë.
Apostolova tha se me përjashtimin e Agjencisë së Akreditimit të Kosovës nga Regjistri i Sigurimit Cilësisë, po përballemi me pasojat e kësaj praktike të rrezikshme dhe sipas saj viktimat në fund të fundit janë rinia e Kosovës. Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Shiqri Bytyqi, shfaqi brengën për arritjen e parametrave evropiane në lëmin e arsimit. Mbetet sfidë e madhe për neve si ministri, arritja parametrave që kërkohen në bërësinë evropiane për 2020. Pas statistikat të kërkoha që kësmarja e parashkollore të jetë nga moshën 0 dhe nga moshën 5-4 atje 95% që vërtet më konsideroj që do të jetë shumë e vështirë të realizohet në nga ona jonë, as më shumë në mandatin 4-4 në qeverisje që nuk shohë një optimizëm të madhë për që ne mund të arrim këtë nivel. Por me gjitha të nuk do të thotë kjo që neve do të ardhej që mos të marrim hapa dhe përpjekje këtu në të ndalen për shkak. Ndërsa drejtori ekzekutiv i Qendrës për Arsim të Kosovës, Dukagjin Pupovci, gjatë prezantimit të rekomandimeve nga ky raport, tha se mashti duhet i kushtojë rëndësi sidomos nivelit të arsimit parashkollor. Sa i përket pjesëmarrjes në arsim, kujdesi veçantë duhet i kushtohet nivelit parashkollor, ku mendojmë se duhet vazhduar me investime në infrastrukturë. Dhe veçanërisht në rritjen e përfshirjes të në nivelin parafilluar, ku thjesht synojmë se t'i kemi 100% të fëmijë. Me që e thamë se komunitetet Roma, Shkali dhe Egjiptian gjenden me të vërtet në një pozitë pa favorshme, kjo është një fush ku ja vlenë, si pas mendimit tonë, të vazhdohet me mbështetjen e qendrave mësimore, të cilat undimojnë pjestarve të këtyre komuniteteve që të arrinë sukses në shkollë, dhe me dhënjën e bursave për nxënës të shkollave të mesme. Me këtë rast, Ministrisë së Arsimit, Shkencës e Teknologjisë ju rekomandua që të aprovoj kritere dhe procedura unike dhe të qarta për punësimin e drejtorve dhe mësimdhënësve në arsimin para universitar, kurse Kuvendit të Kosovës që të aprovoj ligjin për Inspektoratin e Arsimit që hap rrugën për funksionalizimin e sigurimit e jashtëm të cilësisë. Grevë një orëshe sot pati edhe në Prokurorinë Speciale të Kosovës. Në Këshillin Grevist paralajmëruan grevë të përgjithshme nëse nuk plotësohet kërkesa për pagesën e shtesave. Prokuroria speciale ka hyrë në grevë të pjeshme nga një orë ditë prej orës 9 deri në orën 10, çdo ditë deri të premten. Si pas këshillit grevist, greva pëmbahet për shkak të mos pagesës së shtesës së paraparë për këtë prokurori në bugjetin e shtetit. Kërkesat e stafin mështetës gjatësës të këshillit grevist janë pikës pari këthimi i shtesës mënyrë retroaktive që nga 1 janari, cilën shtesë e kemë në formë stimulimit në paga, cila shtesë parashijet edhe me leqë bugjetit Republikës Kosovës. Nëse nuk plotësohen këto kërkesa në Prokurorinë Speciale të Kosovës, paralajmërojnë ashpërsim të hapave. Neve na u ka thonë që duhet mundëzirë një vendim pej kryeministrit. Kryeministri në ledhe qeverisë ku me nxjerr atë vendim. Vendimi nuk kem të e po dhe nuk kem të e po që po realizohet. Pej janare dire sot kem prit, nuk ko kurgjë levize konkrete. Prejt, jo vestashme në që se kërkesat tona nuk hasin mirë kuptim edhe në realizim, atëherë jemë të shtymë që greven të radikalizojmë. Qeveria e Kosovës ende nuk ka ekzekutuar vendimin për shtesa të prokurorve të prokurori speciale me arsyetimin se nuk ka bugjet të mjaftueshëm për këta. Menageri përgjithshëm i kombinatit Trepça Ahmet Mava ka dhënë sot dorëheqje të parevokueshme nga pozita e drejtorit të kësaj ndërmarrje. Ai në një prononcim për media, përveç shqetësimeve të tjera, ka përmendur edhe ndërhyrjet e ministrit Valdrin Luka, i cili si pas ti e ka privuar nga e drejta e ushtrimit të detyrave dhe përgjegjësive në këtë periudhë të tranzicionit. Ndjekim deklaratën e ti. Duke marrë për bazë mos funksionimin e ligjit dhe vakumit ligjor për mos funksionimin e organeve për zbatimin e këti ligji, si edhe ndërhyrjet e ministrit të Ministrisë Zhvillimit Ekonomik, dhe stafit e ti në mënyrë të pa drejt, duke më privuar nga e drejta e ushtrimit të detyrave dhe përgjegjësive në këtë periudhë tranzicioni, sot më datë 12.03.2018, jap dorëheqje të parevokueshme nga pozita menaxher të ndërmarrjes Trepçe, duke besuar se stafi tanëshëm menaxhues do t'i përballojë sfidat e kohës. Ndaj kësaj dorëheqjeje ka reaguar Ministri i Zhvillimit Ekonomik Valdrin Luka,
duke thënë se Ahmet Mavës i ka kaluar mandati më 6 shkurt dhe si tillë nuk do të duhej të jetë as në zyrat e Trepqës. Ndjekim edhe deklaratën e ministrit Luka. Siç e dini, sot ka pas një lajm për ndërheqjen e drejtorit të përgjithshëm të Trepqës. Një gjë të cilën ka ndodhur sot, ku është dërguar dhe normalisht në atë letë të ndërheqjes përmendet që një ndër arsyet ka qenë edhe presioni i ministrit të zhvillimit ekonomik dhe stafit të tij. Këtë normalisht e duat ta demantoj, sepse së pari një drejtori i përgjithshëm që i ka skaduar afati me 6 shkurt nuk mund të jetë ndërheqës, por nuk ka pasur mandat dhe si e tillë normalisht nuk do duhet të dilte absolutisht në zyrë të Trepqës. Dhe si e dyta, nuk e di se çfarë konsiderohet presion, nëse kërkesa për të autorizuar për nënshkrim dhe mosdhënia e asaj kërkese mos aprovimi konsiderohet se presion, atëherë unë nuk e di çfarë tjetër. Prandaj vetëm kërkesa ka qenë drejtorit, ka qenë që të autorizohet për në shkrime, për në bankën qëndërore, për të autorizuar për shpenzime, për që i bënë Trepqat. Rastet e kërcënimeve dhe sulmeve ndaj gazetarve të Kosovës kanë shënuar rritje. Asociacioni gazetarve vuri në pasi në Kosovë gjatë viti 2017, janë regjistruar 38 rastet të tila, ndërsa u tha se nuk ka ndonjë rast kur sulmuesit janë dënuar për veprën penale që kanë kryer ndaj gazetarve. Rastet e kërcënimeve dhe sulmeve ndaj gazetarve kanë shënuar rritje në vitet e fundit dhe kjo paraqet një problem të madh për gazetarët që të shkruajnë ndaj atyre njerëzve që janë të fuqishëm ose të afërt me pushtetin. Thaj Suvzena nga Demokraci Plus. Kemi një rritje të numrit të rasteve në 38 për sulme dhe kërcënime ndaj gazetarve. Përderisa vetëm një vetë maherët, pra në vitin 2016, kemi pas vetëm 12 raste të raportume. Nëse nuk gaboj, në vitin 2013 nuk ka pas as edhe një rast të raportum të kërcënimeve ose sulmeve fizike ndaj gazetarve. Kjo pra paraqet një problem shumë të madh në ato se sa ndjehen të lirë të gazetarë pra të raportojnë dhe të shkruajnë, sidomos ndaj atyre personave që konsiderohen si të fuqishëm ose të afërt me pushtetin. Ministri i Drejtësisë Abelard Tahiri është i vetëdijshëm se puna e gazetarëve gjithmonë ju pengon keqbërësve, kriminalëve, njerëzve që janë të përfshirë në afera korruptive. Do të jeni partneri juaj dhe do të punojmë bashkëarisht ato ku do të mujmë në kuadër të kapacitetet mija si Ministri i Drejtësisë ta plotësojmë infrastrukturën ligjore, bëjmë fushatë në opinionin publik që në asnjë rrethon liria e shprehjes mos cenohet dhe puna gazetare sa më pak të pengohet. Unë e di që keqbërësve, kriminalëve, njerëzve që janë të involvuar në afera korruptive, gjithmonë do t'ju pengoj, gjithmonë ju pengoj, do të bëjmë përpjekje që t'ju ndalojnë. Drejtori ekzekutiv i gazetës online Insider Parimolluri nxori në pa gjuhën e urrejtjes me cilën përballen gazetarët në rrjetet sociale, duke pasur vrejtje ndaj organeve të rendit, siç tha, për mos gatishmëri të trajtimit të rasteve të tilla, sikurse bëjnë ndaj kërcënuesve të politikanëve. Në raport nuk mundesh me shtinj asnjë rast si analizë kur një kërcënues apo një sulmues i gazetarëve është dënuar nga gjykatat e Kosovës. Kemi rastin e kolegut Vebiz, është dënu 4 muaj apo 3 muaj me kusht. Kështu që nëse dikush e sërmën e gazetarë në mes të ditës dhe dënohet me kusht dhe i njëjti prapshijet në qendrë Prishtinës duke pi kafe me njerës që Vebija ka shkru 2 dit apo 3 para sulmit për ta, atër kjo jep një fuqi sulmuze që mundet me sulmu kur do dhe. Prokurori Besim Kelmendi shpreu keqardhje për rastet që ju ndodhin gazetarve, sepse gazetarët shkruajnë për çdo të keqe që i bëhet qytetarëve të Kosovës. Për këtë arsye ai tha se po kërkohet të bëhet një polici gjyqësore e pavarur plotësisht nga politika. Dhe jemi në një fazë kur po shqyrtojmë ndryshimin dhe plotësimin e kodit të procedurës penale dhe ndoshta ky do të jetë propozimi më serioz që do të jetë në këtë kod të procedurës penale për të formuar një polici gjyqësore e cila do të ishte e pavarur plotësisht nga politika. Në këtë tryez, po ashtu tha se gazetarët nuk lejohen të kenë qasje në dokumente publike nëpër institucionet e shtetit. Ndërsa për dhunën në familje ngriti shqetësim rjeti i grave të Kosovës në raportin mbi monitorimin e reagimit institucional ndaj dhunës,
U tha se përkundër krijimit të mekanizmave për ta luftuar këtë të keqe, ky fenomen nuk u luftua në praktik, u kërkua që nga fjalët të kalohet në vepra. Nga fjalët në vepra ishte kërkesa e rrjetit të grupit të grave për institucionet të cilat si shtan kanë bërë punë të mirë në hartimin e ligjeve, por që rezultatet e punës së tyre mungojnë në praktik. Iqbal Rugova nga ky rrjet kërkoi që me kodin e ri penal dhuna në familje të cilësohet si krim. Dhunusit kanë marrë jetën e grave të tyre në shtëpitë të tyre, po dhe jashtë në rrugë. Prandaj është koha, me të vërtet është koha, që të zbatojmë këto mekanizma, që t'ju themi dhunuesve se ata ma nuk do të kalojnë lehtë dënimet në përgjykata. Edhe kjo është arsyeja se ne gjithë këto vite kemi thënë dhuna në familje është krim. Edhe si krim, ne dëshirojmë që të konsiderohet gjithashtu edhe me kodin e ri penal i cili po amandamentohet këto ditë. Zëvendës kërë prokuroria shtetit Sevdije Morina përmendi angazhimin në caktimin e prokurorve të specializuar, të cilët do të trajtojnë vetëm rastet e dhunës në familje. Është shumë problem të na edhe mentaliteti. Kemi pas problem të të gjonat ma elementare me ndikute prokuror që me marë dhunën familje me trajtu jo si rast i që ndodhë mërë në mureve të shpis, jo rast privat. Kemi insistu që këtë ta trajtonë si që trajtonë edhe me dokumentën ndërkomtare si shkelje drejtave të njeriu dhe si tilë shtetit reagoj pavarësisht qëndrimit të palës së dëmtuar, sepse palët e dëmtuara për arsyet të ndryshme që janë ekonomike, sociale, shoqënore, tjera, ndryshojnë deklaratat. Gjykatësja e gjykatës së apelit Biljana Rezhiç, e cila fol në emër të Këshillit Gjyqësor, tha se janë të interesuar që të avancojnë luftën kundër dhunës në familje dhe dhunës në baza gjinore. Që ne po mbështetemi ose po mbulohemi mbrapa një infrastrukture ligjore që e kemi të avancuar dhe çdo herë sa herë organizojmë tërezat të tilla, ne themi se kemi një infrastrukturë ligjore të avancuar kur janë në pyetje mbrojtja e drejtave dhe lirive të njerëzve, por sa po veprojmë? Ajo është histori në veti. Kjo iniciative rrjetit të grupit të grave të Kosovës u mbështet nga Agjencia Austriake për Zhvillim. Normalisht ne po punojmë në disa. Në dekadën e dytë të epopesë së UÇK-s dhe rënjes së komandantit legjendar Adem Jashari, ish ushtarët e batalionit Atlantiku nderuan veprën e UÇK-s duke vendosur lule tek varret e tre vëllezërve dëshmor, Yll Agron dhe Mehmet Bytyçi. Ish komandanti i batalionit Atlantikut Ganis Shehu përkujtoi luftën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe heroizmin e tre vëllezërve Bytyçi, të cilët nga Amerika e Largët erdhën në Kosovë për t'u flijuar për lirinë dhe pavarësinë e vendit të tyre të lindjes. Javdi! Javdi! Kjo përkon si vjet edhe me jubileun e dytë me 20 vjetorin, kur komandanti legendar i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Adem Jashari, bashkë me gjithë familjen u sakrifikua për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Rrugën e tij e ndjekën shumë të rinj dhe të reja, po ashtu luftët së lavdeshme ju bashkuan edhe bitë dhe bijat e më të mirë të kombit dhe të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, diasporës përgjithsisht, po edhe për te Atlantikut. E në mesin e ty ne ishin edhe tre vëllezërit, Ylli Agroni dhe Mehmet Bytyçi, të cilën kanë pasur fatin të kenë bashkëluftëtar. Kontributin e vëllezërve Bytyçi në luftën për çlirimin e Kosovës e vlersoi edhe konsulja e përgjithshme e Kosovës në SHBA, ambasadorja Teuta Saçia. Kjo ditë edhe ky bashkim i të gjithëve, edhe i luftarëve të batalionit Atlantiku, të familjes së nderuar Bytyçi, edhe të miqve të familjes dhe tjerëve, është duke u shëndru në një takim tradicional në të cilin në radhë të parë shprehim respektin, shprehim lavdin për sakrificën të cilën e kanë bërë vëllezërit Bytyçi, një krenari me familjen e tyre që i kanë rritë dhe i kanë edukuar në frymën e lirisë.
Në këtë manifestim tashmë tradicional mori pjesë edhe aktivisti i komunitetit shqiptaro-amerikan Jack John Lekaj. Kjo tokë e këto vore janë vorët ma tragjike dhe ma historike të popullit shqiptar në Shtetet e Bashkuara. Kjo vetëm një herë në historinë e Amerikës ka ndodhur në luftën e parë botënore, që tre vllazën kanë shkuar në luftën e parë botënore në Evropë dhe tre vllazën janë vrarë. Them drejtën që na jem kohëm i vogël, nuk i kem kushtet, por me i panoll kjo Amerikës do të ishin ba filme, filmime të mëlla në Hollywood. Komuniteti shqiptaro-amerikan në vazhdimësi organizohet në shënimin e datave që shënojnë ngjarjet e luftës së fundit në Kosovë, për të cilën ky komunitet ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm, sidomos në logjistikë për ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Në Prishtinë u promovua monografia Jasharajt, simbol unikati vetflijimit i gazetarit Jusuf Bytyqi. U tha se kjo monografi është një dokument i rëndësishëm për historinë dhe studiuesit. Në vazhdën e aktiviteteve në shënim të 20 vjetorit të rënjes heroike të familjes Jashari, në Prishtinë gazetari Jusuf Bytyqi ka promovuar librin e tij monografik Jasharajt, simbol unikat i vetflijimit. Të pranishmit thanë se në këtë monografi, autori ka përfshirë të dhëna faktike shumë të rëndësishme për historinë. Pjesëmarrës i luftës dhe dëshmitari kalvarit vujtjeve pa fund me të gjakatari serbe, gazetari Jusuf Bytyqi ju ka rrekur me përkushtim për jetimeve të luftës, me cilat e ka realizuar librin monografik Jasharajt, simbol unikat i vetflijimit, ku autori përmbledh një lëndë pasur faktesh të dhënash jashtëzakonisht vlerëshme, që kanë të bëjnë me pjesën më të dhëmshme, por edhe më krenare të historisë së Kosovës. Një ravizim i kësaj historie, i kësaj lavdije të përbatshme, është dhënë edhe në faqet e këtij libri, si dëshmi e kohës se liria nuk fitohet pa gjak e sakrifica. Librit i paraprinj parathënja nga publicisti Skënder Zogaj për të vazhduar me shkrimin për jetimi paralajmërimi të epopejës në Bregaz. Në libër janë pasqyruar fakte, rrëfime nga dëshmitarët, pjesës e cilave është edhe vetë autori, faksimile nga shtypi ditor, intervista me të mbijetuar, deklarata dhe vlerësime të shumta të personaliteteve vendore dhe ndërkombëtare për sakrificën sublime të kësaj familje për liri dhe pavarësi. Dëshkrimet, veprat si qënë të Zotit Bytyqi, edhe të shënotarve që pokrivojnë viteve të fundit, janë një pasori shumë modhe për cilën konsideroj si ju vlenë historianve edhe gjithë atyre që e ven historin, e shkruen historin, edhe e dëshmojnë historin e lënë gjallë. Autori i monografisë Jasharajt, simbol unikat i vetflijimit, Jusuf Bytyqi, tha se në këtë libër është pasqyruar rrugtimi i tij në gazetari si reporter lufte. Nëse duhet vdekur dikush, më mirë unë se sa Kosova ime. Ishin këto të gjitha materialet e përgatitura për magazinën informative 21 Live News. Për informacionet të tjera, klikoni në portalin tonë rëtëve 21.tv. Mirëmbëjtje.